Në fund të botës, Vesa Luma dhe Big Basta mbajnë super koncertin me Shqiptar. Ku ka Shqiptar flitet Shqip dhe këndohet Shqip edhe në fund të botës të jesh. Kështu Vesa Luma dhe Big Basta që ndodhen në Zelandën e Re kanë bërë bashkë të gjithë Shqiptarët dhe kanë bajtur një super koncert ku kanë kënduar në Shqip dhe kanë ndezur atmosferën. Në rjetet sociale, Vesa ndau super krenare pamjet nga organizimi tyre duke na i bërë zemrat mal të gjithve. Nata e kaluar ishte mrekullueshme, faleminderit Shqiptarët e mi, ja dolëm edhe në fund të botës. Nata e parë e cila i mblodhi të gjithë Shqip folësit në Zelandë. Nuk mund të isha më krenare, shkroja jo krahas postimit.